Një krim i rënd ka të rënditur Florën mëngjesin e kësaj të hënë, ku një 70 vjeçar ka dënuar për vdekje bashkëshorten e tij. Ngjarja ka ndodhur në lagjën 28 nëntorit të qytetit Bregdetar. 64 vjeçaria është nisur me një herë drejt spitalit të traumës në Tiranë, por si pasojë dëmtimeve nuk ka mundur të mbijetojë. Policia ka arrestuar autorin e ngjarjes, Angelush Delia. Uniformat blu kanë marrë në pyetje të moshuarin për të zbardhur shkaqet e konfliktit që çua në krimin e rëndë.